Veturat fluturojnë në shpeshere dhe bëjnë gara. Kjo bëhet çdo ditë në rrugën ku para disa ditëve ndodhi aksidenti në fshatin Batinc të Shkupit, ku humbi jetën një 49 vjeçar. Mbetjet e veturave të shkatëruara ende kanë mbetur në rrugë. Sipas dëshmitarëve okular, personi 26 vjeçar këvozitur mbi shpejtësinë e lejuar, ndërsa 49 vjeçari sapo kishte dalë nga marketi. Ko bomba. U dëgjua si kur bombë, pastaj dole me njëherë, policia erdi ndërsa unë hyra brenda. Këtu ishte i shtrir, i vdekur. Kombi on ka qeni parkuar jashtë dhe është përplasur. Kombi u shkatrua ndërsa edhe muri është qarë. Mëste ishte ky muri dhe kombi ka mundur në shtëpitën a hy. Familia Curiç nga fshati Ljuboshi Shkupit jeton pikërisht në vendin ku ka ndodhur aksidenti. Muri dhe furgoni i tyre krejtësisht u shkatëruan nga aksidenti. Gjatë gjithë natës ka gara me vetura dhe motora. Në orat 2 të natës fluturojnë veturat, 200-220 vozitin. Këtu është të tmerrshme. Banorët e këtij vendi kanë frikë të dalin në rrugë, veçanërisht frigon për fëmijët e tyre. Ky nuk është aksident i vetëm që ka marrë jetë njeriu. Në këtë rrugë para disa muajve ka vdekur një 20 vjeçar dhe një fëmijë. Ne vimani. Për shkak të pakujdesisë, me të vërtet, shumë shpejt vozisin, kot janë edhe dënimet. Dali ma policia çiste. Ka policë, por nuk e di çfarë bëjnë, si duke t'u japin para apo i korruptojnë policët, por me të vërtet shumë shpejt vozitet. Shumë shpejt vozisin, me fjalë tjera fluturojnë, me fëmijët me zikalem rrugën, këtu vozisin pa kontrol, unë kam 5 nipa, jemi të detyruar t'i dërgojmë çdo ditë në shkollë. Në disa rrugë mund të vërejnë patrullat të policëve të cilët masin shpejtësin, por banorët kërkojnë që në këtë rrugë të vendosën policë të shtrirë. Edhe sot nga pamjet mund të shifen se veturat po vozisin mbi shpejtësinë e lejuar. Banorët e këtij vendi kërkojnë që të vendoset një sinjalizim i duhur apo policë të shtrirë që në këtë mënyrë qytetarët të vendisohen dhe të vozisin më ngadalë. Se qytetarët vozisin mbi shpejtësinë e lejuar dëshmojnë edhe raportet e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Për çdo ditë dënohen me qindra shofer. Edhe ky aksident është shkaktuar nga tejkalimi i shpejtësisë. Prokuroria ende po punon në zbardhjen e rastit.